Ata ka fitus e u prish, falimderit qom. Fitus, ta që e kanë prish, kanë fole, i kanë gjutullat, fitus ka kanë u krysh. Se ke zhjote? A, jo me pas dit, Florentone, se kësha mojt as njo. Ju kësha thë kejt e blok, edhe kësha thuj për tuke. Ta bëj blok, blok, një stërdoj. Ka në loja kush me pas ma pak tulla dhe... Kush dhe më thok ta që kanë fol me atë bene me buka? Apo dani me ngua, nuk dani me ngua. Kanë prejk me dore, kanë porcion. O, Samad, gzem, gjallo, e gjithë tjertë me rodhë. Për çka keni boqat prof? Qysh? Për çka keni boqat prof? Me fitu. Me mojt të rejklën, mos me full, mos me rodhë tukë. Me admini kuron mos me fol, edhe kur e ka bllok çato mos me fol. Çato i kum përbushon. O për çka ke bu? Për çka kena bu? Për buxhet. E kum për buxhet. Për buxhet, edhe për eliminim. O Samed. Për çka ke bu? Për buxhet. Edhe për eliminim. Se çet tri javë goti jim pa hunger. Okej, a pengoni tash sa e keni fitu buxhetin? Jo, ne ta fitojmë së dush. Kjo kisha humbë, domethënë. I shumë sa me se ti e ke bo provën, apo? Apo thu që e ke bo provën? Nuk e ke dëgju alo budgetin. 5 minutë, vesh të ndëgjoj mardisën, të lutë në. Të e pas për asysh, që keni punu me i noa të shumë. Nuk keni mëndu si ekip, po keni mëndu si dy ekipat kundër një një tjetret. Kurse budgetin e keni të përbashkët. Duke marë për asysh krejtë se si ka shku kjo detyrë, produksionim, ka vendos, edhe pse pak me hatër, për buxhetin për këtë javë, do ta keni 60%. Besoj që jeni të kënaqur. Shumë jena të nozë, valo e artisë. Falimderit produksionit që... Okej. A falimderit i thu produksionit i që ti le tullat ku se di sa e në tullat? Bëmë e gojë atë! Bëmë e gojë atë, o kërku dim! O, apo dani me zbrit bugjetin, o qka? Që ja përmen një një tjetër. Kuptane, kur vjen puna të detyra të javës, banor. O, banor, a dëni me kuptu sonë të, a dëni me kuptu. Një sen të keni parasysh, kur vjen puna të detyra të javës, duheni me menu si ekip. Nëse dëni që me fitu sa ma shumë përqindjet bugjetet, nëse me ndani të boj natë me një një tjetërin, keni me metë si 2-3 javë të fundet, me shumë pak përqindje. Florent, ti edhe tanë të tjertë, kur ju vetëm kush e ka bo mas miri, thatë Samedi edhe Gjela. A është qështu? Po, po, qështu, qështu. Falë, të gjithë të tjerët keni bo gabime. Po, po, në e këmë... Të lutem, të gjithë të tjerët keni bo gabime, që i bjen vetëm Samedi edhe Gjela nuk kanë bo gabime. Shpërblimin për me njësë sinxhirin edhe për me fitu imunitetin, e ka im fitu dy vajzat të cilat keni bo zullum. Fillimisht, keni qenë jo korrekt, se e keni dit shumë mirë që femna është edhe fizikisht ma pak e qëndrushme, edhe keni shtyj natën e rveti.